Faleminderit shumë, faleminderit. Urime të të moshti, juve që kina përmash. Kush? A më falë, nisë të tjetë në turi. Më falë, sa ju falë. Se fa të të morse. Që e pash mirin, më të kështë të të moshti. Urime në të tjetë në turi juve. Urime në të tjetë në turi dhe juve që të përpora. Faleminderit shumë. Ishola pres mi edhe desh shumat mira. Ishola më rezët që pët lut në pispur të tje nalt. Ishola shtjeti shqiptosh kënë qash nalt. Mi Amerikën. Nëjse që to mi Amerikën e që apo në rafë se shos në ko. A beden. Se pi flash në dy lofe me shta bura. Uesh me albi. A je mirë? Qa e ki punt? Urime në 28 në të tori. Faleminderit shumë. Qysh? Mirë edhe në mirë jem pak pa. Pa unë jam e vëgër a pa. A beden s'kam shumë hargjime. A familia kesh vëla. Kesh familia, për këtë jena kredit është malbi. Tonë, qiptorin, kështorin, që më kështë në kredit. Për kalzaj drejt, këtë jena kredit, që nuk o ma qinë e lomës që në lomë. Për kalzaj, kur të vjenë mujë, të kur ka 25, të me pia me kredit, ullë mi vajtujmë. E vajtujmë që shë e mërë matë kredit. Qa me po, i kja klasa politika? Për na s'kena klasë politike, na kena vesh kërës politik. Me ta klasa ta që shkonë shkonë kërë, e kërës politik pa. Mire da ta ola, mire ata ja kanë kojtë naunen me kere, me lekole, e shpinë 5 katë për drumë atje naltë. Pa drumën atje naltë. E mirë ta shqo shto, pefestojnë edhe këtë ditë, nuk pefestojnë atë që shke pas qefti adin, ma shumë i dhonë e rëndësitet masit, vitit të ri e qëto, këto a festojnë a mënohë me qashtë. Më është marrë edhe ty kërë që përmdo kërë të pëtësirë dikush telefon. Pa, falë, falë. Kire telefonin, natën mirë të përflasht pak edhe me Marigonin. Falim dhe rëtë shumë. Oj, gënë, që fshie, e je mirë, që e ke punë. Bravët këftë për sytë e tu. Bravët këftë. Se valoj, po vjenë me kojtë, po vjenë. Ta shutollë kinezin e shpeshtin që ka dush për 5 minuta ta që ta nejnë. A të ti e ripë. Nuk o konë ka lajë Shqiponis të nërë me gishtë a më jatë qenisë, se ingu shtejke ka i herë. Mirë gënë e nga që ashtë, qikat? Për vje marë me të kalëzru e gënë. Valaj, për vje marë me të kalëzru për femna të sotit. Femna të sotit nuk për flasë përgjësi, përgjësi femna të sotit është shumë interesu me qishë përdo këtë mrapa. Pa. Gënë e për të kalëzrit i shka drejtë. A mo letjet mes njeve dyve se s'kam qenë me bo lafe, për t'kallë dhe drejt. Që i zi hup, kësh nuk din me maru me grep, sot me grep e në zojna përshqe, për t'kallë dhe drejt. Kësh nuk din as me grep, as që ez, as kësh, sot femna sotit është, a ko pore, bus mi ly, snap. Më falë një me ashtë ti nuk e di qa është nafi. U dollë gjënë e një sen. Gjënë, gë? U dollë gjënë e një sen, i thuj një fashnopi me telefon, për t'i zdi nashka telefoni që mi kalëzue. Êshtë një sen katerur një sen, krejt bëta qatë të fëllë, qatë të kishë, veç që s'na e bëk me hangër. Pepe, kejt kërën qatë e hargjojna, me ledzu, ja, me ledzu kërkësh, vëla. Ja, vëla, ja, gjëna, veç talë, ba që i pëtilo vire se për me ledzu, ja. Ja, vëla, si a fut kërkësh heq, qa me bo, e qikat kërgjë, vëla, qikat, martesha ta. Martesat që pa mësit pa kërgjë gëne, martesat përshkojnë që ashtu dë për ikon. Dë gëne s'për ikon, po dë për ikon pëjt bobes vetë përshkojnë të buri, e dë për ikon pëjt buri për vitë të bobaj vetë. Dë të më tonë zakonisht po ikon. Kështë të tu? A këto? Pa këto, një shakijami ma ka dhonë. Pa një shakijami ma ka dhonë, ma ka bërje që edhe numin leotrem. Pa. Bënënënë, fashian, pa, veç ashtu në amin të gënë, ta qëtë gënët kala, bëteke ka, pa, isha kjami shëmi mirë. Gënë më smarë, kësën ashtu me fëmije këkën zonë. Pepe, hajtë tonë, ka le fëmirë, veç të ashtu orej, nështë të tjetë në torin. Ashtu lasë edhe pak me isën qëta. O, isë! O, isë! O, mera bo, isë, që shia e mirë. Ka e këtë punë? Vala, isë, bre, qa me të thonë. Tash, jav keloni kom kjeqe, për t'kallë dhe, t'i s'ki faj, t'i s'ki faj si e vanu me kalli, plus e ke pos kallin defekt. S'ke pos faj, rruga e frisht, me në zik e shku e dhe atje. Ta shpësojnë, kur u vanu isa politinim, se s'vanu e mina. Për lene mëri isën se isa si ka pos kushtet. Për lene mëri isën se isa si ka pos kushtet. Për lene mëri isën se isa si ka pos kushtet. Për lene mëri isën se isa si ka pos katastrofë, ja, doktor t'i kena t'mirë, ja, doktor më së mprekë, doktor më t'mirë se unë Kosovë nuk kërë kërë në botëheqë, për s'kanë me s'ka! Për në kanë duar za isë, vend s'kallë perin mjeko e merë, thike në bukës pishpige.
Se s'ka skalpel, nuk ka as dorë, as kur që heq. Qar shafë kështu që aset pasiente, du të me morë qar shafin e vetë. Për pasha shpirtin e nonës, për më kara që tash, e dijon e vetë, që tash i kra pas një rast familjes mi qënë temë. Për kam bërë prasjen, valojnë kome, kam bërë prasjen se t'kishin kështrajnë. Për në kome, qashtu e bërë në prasjen, për qa me bërë mirë, mirë këta politikonat mirë, kretjen të rosh. Kretjen të rosh me bat, me këta, me kret, për dija bërë të kësa, për poja për ndryshej ke i. Për t'au zaj, për t'y brave t'kup, për lideri shëm që... Leotre? Për më vish pak që jem të full me burra shtë. Me kënë për full? Me ishen, i kanë i kanë ishen të vremi. Isa për panë se kënë unë e më shtetrante për vje kesh për atije, mund s'jel kesh me momin. Për për shka, ka lefshtin, e falimderi shumë, urime në shtetjen e tori, jetëf sa molit, atje se këtë djetë. Me kënë falë që lotre? Na, fulla me Ismail Ben, Marikonin edhe Isa Pëlletinin, dhe për ju këqyru më na krejt për snolti. Po? Ta që kë i zda dha për ju këshyri për snolti, dha, këtë shajzën e këni po pusht. Ta u nga myti i ranaj. Hajde maknaj, hajde maknaj. Hajde maknaj. Shumë erti me ta, hejtë. Shumë erti me ta, ma. Hajde ti me nonën tone. Me nonën tone, ku me shkue? Se ti këti i kifo e tom të tre që krytë. Se kure këtë dit që nuk jenë zvidër, s'kam pëjshë, shtrika njere. Hajde, hajde. Hajde. Hajde më bëndonë, hajde kome ti maru pleskavitat. A? Pleskavitat? A kishe gjak? Kom. A? Fota mërë politika së kështë gjak e pleskavita. Fota një fak. Dhe jemi rikëfyër atmosferë feste, atmosferë e bukur. Asa i një vesh bukur. Ku që zi? Oh hej, e? E, ne kemi pason të fatin e mirë që ti kemi musafir shoqatën Qamëria dhe unë do të shkoj të këj publikim rekullushëm për me marë, në realitet kësë ka nevoj me marë me dore, me bajte, me quë, se këti ka bo vetë, një komandant të ndëruar të luftës e të ushtri shtirimtare, eja me muat lutëm nga dalë, të të jepë mikrofonin komandantë dhe po shkojmë të karikë. Inderuar, mirë mrama, mirë sejrë dhe uri me feste e flamurit, me këtë mblim dhe bukuru që kë... Për herë vazhdo me mbajt, anë? Apur. Mirë mrama, edhe ju, inderuar e naim, po gjithë herë e mbajt ga vitit 2000, e derim sot e mbajt gjithmonë në vete. Ju ini me rënë ga? Nga ili.